Kjo është pak a shumë një iniciativë që kërkon shumë rëtor. Prandaj edhe kërkesa juaj për master duhet të rishqyrtohet. Nuk mund të punojmë siç kemi punuar deri tani. Nëse duam të jemi si kolegji tempulli, atëherë duhet ta marrim seriozisht. Sigurisht do punë kjo, po ne mund t'ja dalim. Olyra, më falë, po çfarë ka më të rëndësishme ai telefon se kjo që po them unë? Sorry. Mirë pra, që të mos bëjmë dy vite shkollimit të tjera, për të rikthyer masterit, unë edhe Jana kemi ardhur me një ide. Duhet gjeni punë. Një herë në jetën tuaj, tregoni se jeni të aftë për të bërë diçka. Qesh bëm me lip puna, o pa qeter ajo, qesh? Pa qeter i bje pa tjetër, ha? Po i dashur kadet, pa qeter. Punën na sigurni ju, apo? Punën duhet a gjeni vetë. Oh my god, yes! Gjago vali t'u lip punë! Kamarier! Shako me kesh, kamarier, si shako t'kesh e kamarier, shumë punë sensitive dhe shumë punë ndishme, që edhe shumë rëndësi o shumë punë nërshme. Së në bënë gjithë kush kamarierin, bobe, së është marri fat minajt, më safirit, me trajtume. A, po së fjo si të shepi i kësene, të pi për kufizoj shë mirë. E, a munën me bobe, së njëzaj, just fucking once njerë me folë pak unë gjave doj, a ka najfar opcioni, be, se së bo me folë, njoni folë, pes i gjuën për masme njerë. Edhe qëfar sugjeron ti? Fillimisht, po du me dit që kjo puna që dojna me bona, është pun që na e dojna, është pun vish hajq aty, se unë mëj me punu nesër me naj përtajt, po së është pun që ajo? Mimir, vazhdojmë. Arif Hikmet, ti duhet të punësohesh pranë Institutit Albanologjik. Usos kjo punë. Majrë, kjo punë usos. Falni, a mu duka a thatë Instituti Albanologjik? Po, ashtu thash. Aha, e farë të bujë unë ataj? Ti mund të shesësh edhe speca, vetëm siguro që tjetë aty afër institutit. A, kjo që tërpu? A, edhe kjo do plan biznesi. Aha, për këtë pjanin ku e kini adjen në zira, e kini ku do t'a marrë në këtë, se... Do e bëni vetë. A, kjo këtë që tërpu. Alfred, ti duhet të thyesh rekordin e shikue shmërisë. Shikur e shmëri së kujtëmi. Ta njëse të kujtë nuk e di unë, po duhet a thyesh. Ta. E po mirë. Së të pojmarë më shumë kohë nga jetë a juaj. Edhe përshkoj të thyjet e shejtonë në rekordin. Urdhëram. Do me thonë, nuk ka rëndësi që a rekordi jo. Mi afton tjetë rekordi shikur e shmëris. E i kanë Alfredi tani dhe e shkërmoj fare. Po mirë. Rozafa, duhet të punësohesh pra një kopshti fëmijësh si mësuese. Nuk i du fëmit. O, Amirozi, po së thasht bëhesh me fëmi. Thjesht të gjesh një vënd pune. Dhe kjo do referenca. Lukman. Pa. Ti duhet punosh pra në linjës autobuzave. Qështë për pranë linjës autobusave, po ati a kope veçente dolve, pik gjerafa, piko, me la, tiki, me ka kejta, iki. E qa po mendon? Qështë për, qëfar po mendon? Po që a me hiun ati më punë veta, me punësu dikon ati atë qështë me a bo? A, mirë, balë, e marën veshë ke lekë, se na e shpife me këtë mua betë. Lyra. Alo! Ke një orko të bësh presidente e Kosovës. A, okej, atë njës nga prua, ha? Prit, po nuk arritit bësh presidente, gjë që dyshoj, sepse për mua ke shumë shanse, provo, mos djesh pun këtu ke kjo, kjo s'ka në cep. A, okej, a mu të cëlloma primarë. Mami që ke në shpi, ajo është primare, ullu. A, okej, mami... Ani vishë, ti pojmë një herë do pyshje për qëtoa se kua pa pash nice, okej? Haki, një muaj nuk ka parlament.
Mos. Nuk do merresh me fundacione dhe do bësh të kundërtën e asaj që bën një politikan. Ti jesh njëri i thjeshtë. Jemi në rregull. Po, vend rregull, vetëm atë sa pej orës 2 e kem një mbledhje degës se vjen një njeri shumë i rëndësishëm pej diasporës, u konë celulat fora të partisë. E jo që diçka falen me pritë dhe ka dha kontrim po të madh për partinë e matë modhe e në tregë, partinë e demokratike të Kosovës. LDK së shef, ta shna dollë kënina. Më falë një aplavoz për kitë gafë para elektoral, pa i njeri, a i që për nënë edhe gafë bënë, dhe. Asha kisha posë shef që ta shra simtore një arplan që shot të flutëru me t'ju putë kap një kraje, vinge, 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 e me mra qëtu qëtë. A më vish mu me mra, e me bak putë kujtë, rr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 
Qa giza ko, të kanë vënua. A, ba, të dhe bukur shumë në shkrive. Në shkrive, sinqerisht. Arbënar. Arbën. Ska rëndësi. Ti, dashur, duhet shkosh në fshat dhe të bësh shokin ngusht me 10 fshatar të nderuar. Që me s'ka nëj pun, me nëj minjera, me nëj metalurgjika. Mirë, mirë, kërkesa juaj do të shqyrtohet. Rahmon. O, Beta. Rahmon Avoli, ti do të inkuadrohesh në një... Mbal, si e trit Elisabetën? Beta. Më qafsh, për sërit edhe njërë? Beta. Vdiqa, nuk mundën, vdiqa. Më falë, qa ka këtu për të qeshur? Beta, jo Alfa, po Alfa kush është? Alfredi tetën një. Po, Ramon, po. Nëse më falë, se më bëri përshtypje kur të friti Beta. Më falë, a mund vazhdoj unë? Po, Beta. Dëgjim të gjithë mësuse se Beta. Rahmon Avoli, ti duhet punosh në një palestër sportive. Aerobik, e qka me bo unë aty, Beta? Gjesh pun pra? Po... Si po, qar po? Oj, Beta, po më së më gushtat se une nuk muj aty në zdi, qka baj unë aty, aj motër? Plus, une nuk e kom moshën aty për... Rahmon Havoli, 007, qëpar halike? Oj, zushe, po t'ja e kanin. Jo, nuk jam kajni fare. Pse duhet jesh i vetmi ti që bën më shumë se 4 pyetje? Pse duhet bësh ti pyetjen e fundit, për shembull? Pse, oj, zusha, zbona? Ja, e bëri. Shumë vetë qeshen gjesh, po duhokin, ja. Mirë, e mbyllim tu të temë edhe flasim pak për temën e partë masterit. Ju prezantoj profesoresh Jana Hajdarin, kampione e tre fisht në qitje, 200 metra largë. Një duart rokitje për Janë. Më falenderoj, mi afton, më ka nevoj. Nuk dalim fjalët për të shprehur se çfarë ndikimi, e di që tingëllon patetike, por çfarë ndikimi ka pasur njoja me ju. Për herë të parë, Jana Zef Hajdari, u ndje e lumtur. Sigurisht që po bësha ka, ju nuk jeni fare në rrezën time, fare, në orbitën time fare, da të zhbdisni, da të qetoni. Tani, allora, jetës, now. Rozi shpirt, ti di që unë kam si vlaçko, sinqerisht, pse do t'a bësha të masër? Jo, mos fol, jo, t'lutem jo, asë një fjalë, e di unë përgjigjen, e di, asë që gërmë, falemderit. Arif, zemër, e di që farë më kujtonë ti? E ke parasysh ato filmat që jepen thënave të këtëja? Filmat që janë bërë në kone gjagjit, në kone larkë qoftit? Ato personajet që bartin ato barën dramatike, a? Ti je një nga ata, ashtu dramatik, por që duhet kuptosh ato pikën zero dhe universin. E mora këtë shambull për të reguar që ti je pika zero dhe imagino sa ka, a? E vërtetë është. Duhet në ndërlidhëm me atë barën dramatike që je tha pak më përpare. Qëllo, kure kanë vërosë këtë ushtarin bugar që je kanë vërra qëtej, se që unë nuk e di kush e ka vërra. Kjo kanë dohet muat i kosë, unë atë rast nuk umë kanë gjallë, e atëherë nëna e këti ushtari, këti bugari, e ka nejmë Kosovën tre herë e na bogu gutkë. Nëna e këti ushtari, se këti ushtari ka kanë bugar, e kuptonë. E qëtej,
e ka ndresh një kso, si i thon, kso, sal për basketbol. Ma mrapa, kur e ndreshën salën, e ka në therë ketë atët Marsajs, ka në ardë Marsajs, di far mik prit që kanë pas. Që kjo këtë tema, jo, që dusha të ndërlidhe me barën rra, ishtë kjo tema? Kjo fix tema ishte si e kështë emrin ushtari Bulgarit, e trut. Na pe trut me këtë ushtarin, dhe dhje fshar rasën maskara i ndyrë. U avash mja në avash, së është në zënë si ytë. A, nauk, dhe ma farni, dhe ma farni, unë me ndava se e ka pa thjelbin, po, nuk ka gjo, kjo ketë që tërpon, ma farni. A, është pak, se s'kom qore pak, pejat një rrënë, se s'far thjelbin, s'far. Kështu, plesht ka njerë për sërëshën e definitivisht për mënoj që s'kam pas fajn. Kur kanë thonë që njeri fyhet për një rrënë, dhe vaqë ashtu. E unë si karakter, si rrënë, i om fyhë, shumë për këti ignoranti që ka hini, ka dul, as kisht lidhje që au ka full. Unë e pajtona, a di që ka pajtona? Me këto që ka thonë këtë, zero. Elizabeta e ka godit, babes. I më shesha sytë edhe vishin ideja. Është e big që ajo ideja kësoj që auto dhonë. E që a du me bo, mi më shesha sytë edhe me përkra njëri. Me përkra. Më falë, a bom? Ndërlidhe me këtë që i tha Kimuti, se Kimuto. Pa tjetër, me që ka ardhur për master, pa tjetër. Ka pra, bota nuk është e rumbullakët. Është si voa. Nese, nuk bash voa, o pak si guri, limaum, këshau nga trojki nuk e di ku e patat ndërlidhem, mboni nervos, shumë nervos mboni. O, te, ka ard, ki, mbas 10 semestrave që s'ka kon, kiq këto, e në detën master hin, e në vend të mkallzuje mu për energjin e njëri. Mo ose njëri tref, shpulla, gojës, shupla, gojës, tref. More kaprolike, qato njërës që te nuk u thoi njërës, nuk u thoi insan, po u thoi energi. Mo ose trahën të bujnë qiqe, të bujnë për në spital, o calë për edukat. Fjalim mbres lënës, sinqerishtë, ftojmë duken e Glosterit, përkulemi para bëmave ti. Demek mesha. Bravo, Arbon. Arbnër. Arbon, sa erduun. Arbon, sa shtora. Profesor Shafidin, t'ishe i ka thonë Batmanit, Spidermanit a jo? Jo, nuk e di se qëpari ka thonë Batmanit, Spidermanit, por di që njëtën time kam rahur 6 humorist, 300 nga estradat shkretët dhe 3 nga këtë underground, kupton? Bashme ty bën 7, i bje kështu? Qa shto t'i bje ka vëllo? Tani, ftojmë Zukën. Zuka? Shkoj derin banjo, më tha me prit këtu deri sa ta thret emrin e ti që me tregu që shkoj derin banjo. Ta shpse që shtek, unë nuk e di, mirë po vetëm e kryva amanetin, ha? Mirë. Pra? Ta shkur të vije Zuka mi tregu që ke thire emrin apo me prit prap mos pe thret ndërkohë, ha? Po varsisht si ke planet, ha? Varsisht prej planeve, ha? Qa bon këshyni si budal? Qa kete, ja? Si mos me t'pao, profe. Ajde që u dil jasht, ajde. Ose asi pe presun Zukon, dërko mos po vije, sepse mandej, duhet shkoj të një pediatr se një shok i imi e ka rëdzu, djali ti është rëdzu nga bicikleta. Shtu po shkoj unë, dërko, pe pres edhe Zukon, ha? Ani budal, ani. Ua, 8.000 metra katëror, budalenjë, si a dil një aman? O, Zuka, që ke bërë këshumë? Qyshme që kom bëllëna, që ke bërë ti? Që tu të esha që me laun, që tu e vesha? Po, këto kanë hyrë nuj, mo, Zuka. Hësë do i regulem, s'ka gjë. A, une nuk e di, ti vetë jetë të i kompliku punë, qëra? Nejse, ju prezentoj me Zuka Nuova. Do me thënë, është po njëti Zuka, po tashme me një detyrë të re. Për çdo gjë, ky shtrat, ai shtrat, ky dokument, ai dokument, për çdo gjë, do diskutoni me Zukën. Pa, i tash edhe për këtë ide, nuk e di, a kisha thonë, po... Nuk e çfarë të thuash, Zukë, Rozmari, gjithçka është thënë. Ai diti, sa libra janë shkruar, deri në këto moment që ne po flasim. A ke Zuka, paskart, Zuka, paskart! Mirë, qka ka artë, qka tash.
Mirë se unë isha deri jashtë si një shokë imi, djale, me bicikletë, diçka një komplikim. Mirë, unë po shkoj pra, kjo ka rëndësi, zuka tani është këtu. Mirë, banaku në kam unë sot, dhe? Ditën e mirë. Mirë, ka që kisha? Mirë, edhe unë ka që kisha, faleminderit. S'ti ka mundësi përtojnë këta njerëz të punojnë kështu, a? Po, në qofë se gjenë dhe i punë më të mirë, le t'ja mbathin. Trumpeta, bini! E, si është këmë abiti trumpetave, se kam dëgjuar dhe tjetër. Pret, ojtaj më të rejo, si dhe fina, nje, nuk e shëzimi bo si klub bok, si ketë mashkli. Nuk dhe vesh të të finshme, nje. Po, be, ati i në kumë, be, të rinë koridor, be, stërvino ka vjen, a? Pa, di se me bo, dhe njoni, të lishu e durën pak ma shumë të zonet pardhje, pa, ati ka bo, ketë valet shkujnë. Ma, le, me këshirën di qish, ati me pas do, ati venin me këna ofa, me këpës, këna ofa. A di qish krevetin, pi krevetin, me do, një televizor që ati me lujt Sonic, se DKD, vetë net na luje me lujtën, se në Dubrovë më mirë është. Nëse shëju kushtën më përshemull një poker të vogël, a di kësi që ka në për nej turnira, nej... Mi bo pak ma atraktive, ma... Më vlaju s'pelini me qelas bastore, as aparata këto këshi i shkollës, nuk... A ma një mu një kanë që atë, 30% fitimeve jo vinë juve në zarfë. Për humbje nuk keni nevoj, 100% humbjeve une i marë. A vëdin, që atë, dy aparata, dy televizora për qanë, bastore në organizojmë qëtu në komë, ndorë qëtu, a din, thashtë të që... Pa thomë, ose për fillim, një tabëllë pokerit në konvikt, që shërtoni qëta mes masi, mes ati? Ha? Unë du me folë. Sabita, Jana, zini ven, se më duhet apsina. Shpresoj që nuk është në një gjë serioze, Vlatko. Më falë, po derëm se e mbylle? Ullo! Nën një. Unë jam i vetëmi burë që kur nuk jam anku. Po ju flasë nga dalë që me më kuptu të gjithë. Dhe me thanë gjithë. U qova me vetëme në arsye, mas i jemi këtë kompletin klasë. Se s'gata. Nën dy! Ashtë komplet e para. Do me thanë. Ashtë edhe në të parën, edhe në dytën. Për me e kuptu ju... se sa i madh... ashtë këtë problemat. Vllau jemi madh, Mali, më thotë se unë jam si ato minat që mbushen për nxehtësisë trupit. Një informat tjetër është se unë kam kenë burg prej vitit 2005 deri në 2008. E kom rraf vllaun e drejtorit të institutit hidrometeorologjik Mali Xhi. Nën tre! A dal unë, a s'dal? Del be kuklaj! Mbylle! A vi nërë të mësimit, a s'vi. A më vdes nona, a nuk më vdes. A jam disponim, a s'jam disponim. A jam brev, a jam pish. A ju flas, as ju flas.
Se cili, punë të veta. Mos harone, kove të funit, 5 euro kushton me maru një eksploziv. Gjusëm ditë e punë. Edhe me ju hedhë nërë komplet si shkollë. Sidomos ty janë hajdari. Mas ne mos më thoni, jo nuk di, jo së më thatë, jo më lajmërut, jo më paj lajmërut. Ka që kisha. Lukman, me qëpër u shenë? Me kitra krudove. Unë i rrash zilës. Kishit problem gjo? Espresso, a? Për kënd është espresso? Që, për mu shok mësus të. Espresso më pi drenit, mos me pi delbishti. Profesora, për dërë nejzën me një mu? Jo, nuk ka nevoj, po më shkon për mrekulli. Po nuk jam unë për banak, unë jam muzician, kompozitor. Qka është kjo shkollë? Qka është kjo udhësi? Ha? Oh, do you feel me? Pallë një se uron beva pak, ha? Dëshironit për ositin di qka? Në ushqim? Pa ushqim nuk ka vitamina, ha? Hot dog me salqiqe, sandwich me salam, ketchup. Shëkë mësus, a bën ata ironin ve tja dhe Bambit? Mere. Ja, Bambi me pia, ushqimi të rritë, të bën të fortë, si ushtari o si brostitos. Qka të desh Tito po dollë, qka në në Tito në këtë punë? Gjakovre? Dishka, bre, po më dokër si zbe, dishka, nalë, andreshimja, që pikëshyre, maj vrok të po më dokër shte dishka, he? Ja mërë me si janë të ta që i të syzat, se jashme. Qka po më të hodë, bre, Bambin, ves, qaki? Fër, qaki? Bambi, arun hakin ti, atrun haki aty. Jo, nëna hakistru në ty. E, vre, mami, gëmë. Shko në konvekt atë, e nëzema pak shtratin se e kam njetë me orë pak më kutet. U kryshe. A më njështë, unë e që i dush bunuaj dhe me foqin njerë. S'kam ko, Lyra. Qush moj së t'ki koti, të ndita vesh koki. Qa do, Lyra, qa do? O, nyse, unë e kesh të prezidentja e Kosovës, edhe dorzoa si vinë e kejtë sësënë, a mu ata tipat janë izën me kesh me mu. O, nyse, që agra po ma ditu kesh dherin të retë më njëzit. O, veç! Që agra po një si tu kesh dherin të retë më njëzit, e mandi ata tipat më thanë që valla mas ljarëti, dheri mas një ave mund me më lanëru për punë. Edhe më ndi rrugës kër u ktheva, unë arre të kjo kios, ka më interesu për punë, edhe ata ma bënën no problemo, me njëherë më nësh me fillu punën, dhe që normal duhet kioska, okej? Okay? Kështu që thash, ma logarikon me prit një avë edhe më bo presidente, edhe që ka është njësë, që ka që po ato unë, okej? Okay? Edhe vishme t'ja imru që unë jëm e para pri kliosës që i kom kry punët, okej? Okay? Se kërkujt atë që i ka interesu bile mu lajmru, okej? Okay? Bye bye! By the way, Zuke, shumë shmukël po dokësh me qëto tesho anë. Ecë moj diljasht, ecë oj avatar, ik, diljasht. Bici, i kjaq. Elizabeth, a bon me të thonë diqka? A ka mundësi për me mi gjithë një parë tesha, një numër pak matë madhë se nuk po moj më marë frimë, vërë se shumë ngusht? Pa, e disa bukur dukes, dukes ndryshe. Që, për ndryshe, unë kisha mujtë me vesh një parë fustanit nusët dhe isha duke të amon pak ma ndryshe. Pse e vesh fustanit nusët? Jo, më që fam, fustanit nusët me zbaj e gare qërë. Jo, mos le. Po, vesh thash, që se ka mundësime me gjithë një numër pak ma të malë, më kishe pështu.
Mirë, mirë, do t'a kem parasysh. A më me thonë edhe diçka, Elizabeth? Po vetëm t'lutem zuk, mos fillot më thuash tani që i dashuruar me mua edhe nga këto gjëra. A po, ha? E mirë pra. Mirë se po qona për loj. Opa! Më gusht, thash. Okej, okay, atëherë unë flej këtu. Nau! Nau këtej! Ajo kreveti jem. Yti? S'po shkru në emë në kërka dhe ashtu në atjo, që po këshyri i poshta po shkru. S'ko emë në asë posh, babes, nuk po shkru në kërka Arif Hikmet Abdul fucking Menafi. Nau! Fucking nuk shkru. Këte, po qa pihem zara, babes, nuk e ki prupi shpisti këta, a qashtu? O ti Arif Hikmet. Qire be po ta lishoju në vendin, ej. Na, be luk po në rejra që te vendin fotel e ki, rej. O, be thash më spi qëtësoj gjakrat ati. Ka nevoj me mu qëtësu gjakrat tjesht këtë sen e sarojnë bërt. Na, bërt nuk ka ma kjo shkollë, s'ka. Okej, okay, të drejtori. Drejtori ka shkuën e ka marrë rrugë pa fund. Apo, a? E që po menon që ti jeti babës si vendosku? Kusheti, hajde kusheti. Ha? Hajde provo preke krevetin. Du-du! Na. Ja stokim provo preke. Pum-pum! A, kujri koleg magistrator, e! Na, ukashta. Shkallavajte pak. Puf. Tiu. Tiu dig down. Kapral. Çola. Oh. Ua. Osilia. Oh. A po të morë bishën sjelli? O, shë që tu kanë moshën si të me lëtë, ej. Po, është të vërtet, për e që amdodhi, avi që komë halucinacionën, e. Jo, që është të vërtet, po vetë sa ta kanë nglopë shpollë ti kaprolla, që është pëtë thojnë. Ketë në bajsë, o avradi keqë. Qile njëherë. Majmuni njëherë. Për fundimisht, që kësë sen është, kamë shku në bërtë, në drejtori në ashtë ta manalë, së zbarështë. Yeah. As bord, as drejtori nuk ka. O, kaproli keq. Okej. Okay. A disa ndije. Qaj kërbet. Qaj kërbet është i jemi, babes. Edhe, ose ti në qërë shkollë, ose une. Une. Mos që ditë na, babes, më ty kur gjo. Naldorën. Tja, për një me e janë glupë e shvulla me shmudok. E kri repet sa është i nëzhet, nuk ndalet në drejshë e kaproli. Ja, për zmën ashtu, për na duhet më dasht, tja, ku din aj, tja, kipa jasë në zhje dhe nuk delu. Po ti nuk duhesh me ra si Hikmet në ati nivel me Tulja Ahmoki. A po, po pëse se jep te i krevetin tëndë? Ja, për unë nuk ja jep, jo, qyre ti ja jep shvullun e mësë kejtë, kejtë e mësë. Këthe mës, se bashkë mboni në rëvazë. Kaprëll! Mbajtë! Hëtësur! Mbajtë! Hadi këtë! Kute kajtë! Kove, shajni qube peshve, këtë kini ljujtën, ha? Ti ban be shrega, po këtu? Pjan zhe shefet venin. Shpaj deje, hakia! Ju, e jemi është ideja. Kush han vet? Qeqe. Hajt me rrështë, me. Nëse dhe në ty të nëzina jere. Pajma. Qysh e nëzaj për shemull. Hajt të shojmë. Sa jam edhe une këtu qysh për nëzajnë, hajt. E, cë mërë e bolash, më kesh kuptuve. Se po ta rrëvo si grësht qesë në gjëmë. Qëfar njerës? Eger më kështu,
Qa mërë kjo vetëm i? Nuk ban për ty ajo lyra. Apo, a? A i fa shmukla i luginës për ty bëjkë, a? Se kam kuptan, onës, jo më dashuru mërën to. Zdibre të qysh, keni far momentin autobus, një plok, nuk pat ku mull, i vetëmi kën njësës që alëshoj vendin, i vetëmi. O lyra, nuk shkoni, maj, nuk shkoni. I know, po të qysh njetë vimbre do sana që... I don't know, dy qysh shumë bre o kam jep apetit që kënjere. Rahmoni? Obdino në ësh. Pendje që kjo është the man of the future. Edhe ndoa që me dit nuk e ka emri Rahmon, po e ka Gens, vala. Lyra, ke shumë probleme e kove të funit. I know, Roze. Dashuria po të thoj kja. Sot s'ti s'po m'hege dy qysh për i mendjes që aj gjesi që e ka bu. Ku shohëm? Lyra! Lyra! Nuk se di qysh veç kur e kom pa që telefonin ton në qonë teme. Ku me di që shua hi atë, a? Hua hua! Zotë i madhë. Ani, asë po mëfton a i dorë, ka në i sen, a? Qysh lyrë në dorë? Qysh në dorë, na jasë i dorë ke spanyole, me muzikë spanyole, gota me vene dhurata e. Qa po zgërdy është moj? A i lyrë, a po mdo ka dhe e ka ma gjunë? Doli me? Okej, dio. Ani, hajtë të shko vesh, hajtë në ashtu që është din mas mire, e hajtë merëm në ura shtot, okej? Hajtë u. E hëngër kurthën e partë që kjo, a? O, zotë, kom janë zi, jetën kom janë zi. Me shkujt janë të njëjtë. Nuk është e vërtetë. Me shkujt duan lojë. Nuk janë gjithë njësoj. Qeci, sot keni me qenë dëshmitar se qysh pajtojnë dy familje. Shikoni edhe mësoni. Qysh mërë jo kënej shokt klasës, kënej mërë? Qysh jam shumë të njënit pa të bosan? Babës, këj ma kam shumë një pari. Po normal që ta këthen, qysh po menon ti? E, babës, nga vish pak sërë. Ecë, kërkoj falje. O, profe, ky... O, ti, zgatja dorën, kërkoj falje, thuj nuk përsëritet ma. O, ngon për profe, vish pak? Okej, take it easy, me? Jo, take it easy, po zgatja dorën dhe kërkoj falje, adin që u rrit pa non. O, profesor, më falë, dorën në zemër, unë i kisha fajet, u guta pak. Qërë qëfar edukate? Që kjo që shpundohet me qëtësu punë, ati po priton vetëm i thonë falë. O, profesor, e ke keq kupta, ove, profesor? Që që e ke po djallit e ke traumatizu? A veshe? Kjo po mundohet me qëtësu, ati po priton, ti të prape renis. O, profe! Hiq, tak! Profe! Tak! Hiq! Violinat gati, takordume, prekosionet, orkestra gati, vjen dirigjendi si kapedan, Spartans, prepare for glory! Majmon, thua e më falë? Hajde. Never. Mërë ti, kokë se... O profe, o bobës! A mërë, a mërë vesh mërë, o profe! Sa kësa shky kuj! Po e me falë nëse ki nuk është i buci e serifik me ti ki. Ki ta s'ken dorën të preshën, ketë preshën. Okej, vishma, vishma, vishma. Kjo duhet me më kërku falje mu, edhe pik! Qeshni, qeshni, bisedoni për një zhumë që mos të me ronë ata ati. Hajde u lukin, hajde që, hajde. Ku
Koko be shoqe be shapo më thirën be me dalin be kësi vendi be publike mo be shoqe ku ka kamera e kësi sende be. Po fol, fol. Ngom lugin, në ka thirë lyra me dalin darë kësonte. Qish me familja? Vec unë edhe ajo. Shaj be të thone pse be shoqe po më kallën qështimu për i nate a qish. Jo be lugin, jo, dhe, si shoki shoki që ja ka një hal. Ma naj sugjeri, ma naj kshila ma, mas naj ti ki përvojo bur. Ti edin që unë t'yve as nuk di as shkaj thoma as shka folja. Qere shoqe maj spari, dush me di që lira o bodalica. Dush me di që këtë sen. Me të metën lira ndor, është si kur me hi në fajde 10 milion për mi këthi 17 milion. Edhe pika e dit, lira me të thirën për darë këti, diqesh nuk po më rraset be menjo, asha që se di be mos të ka thirën të me li shpije në do një zenda të ka shpija, këshire ku do me dalën? Ja, që më ka thirë me ly shpijen, në 17 euro metrën 4 orë nuk ja ly kur. Po dhe që ashtu be ti mos bërë nërqimim të aje be, i burra, sjeja, që di e një zendë. Që lira ti me thirën dark nuk e di beshe që nuk po më rraset menja nuk ka thirë me të begenisen jo që ti nuk je i mire nuk je për ta mire mo se di baje nuk di me fiqeru që këtë sen se di be lugin dy qysh kur më thirri me dal si kur dojke të më thëjke se po i pëlqeja mas ne jem ka vrej se po më analizon shumë plus telefoni i sojnë qonë tem ha? Po më lidhën senet. Kshik, pse pes po kallë zëmbe, o sheqe, s'po kallë zëmbe të pes fillimit. A ti qesh, shak unë posa me një thema në të loqane, da. Ko ka tigër o kona, tigër, ke për lo, pardë o kona, o sheqe, ko. Edha, ti qesh o kona punë e saj. Ja nisi, jo po du telefoni, jo mu ka prish, jo mbush, jo dreka, jo dorka, jo këto, jo veshë, jo pëmëdhëm, jo frima, mu ka doje pra moja, jo fluk të rita, të ndina, ndërta shëqe, ndërtja pi fillimit ati. Këshere me javlu në dorë grave, nuk bën heqa, që që në sfillim, kalzeja ku e ka vendina. Ja, Lugin, sa për që më ka thirë për ato, për mja ly shpijen, jo 17, nërë 20 euro asë një cent hitë si shkoj, që du për thoma? O, nuk ka punë që rej që aty o qërë. Lugin, a e bëm punën kështu, mere thirozin, edhe une me lyrën o po dalin bashkë, si shëshnia. Shajje be të folën. Qëre, shëqi, lira është femën me di kërena, o shëqi. Lira di qish është femën shumë e forta. A mo është budalis dhe qisha. Me dole në dhe që është i bashk, nuk e disha me të thunën. Për që ato dhe nuk po më rraset dhe menja që lira ti mundet me të thirën, ati me dole në dorë, ka po thëm të ka thirë dhe shka ti ka shpija, ma mira. Qire, sa glami ki që këtë punë? Lugin, në shoma be na euro se s'na i ka ndollë rrugat, halo. Kërëpesho që shtinet dorën që ati edhe meri sot rrasët menja sot a boj eftira. Si vjetë heqbe nuk ka pasën kidra. Shumë i shakzu me i pas pëlqy lyrës. Di dele 300 pare i thonjë qësaj pune, o ashe që. Si ndodhi? Pashto. Si ndodhi? Mbal, Zuka, këtë pun do përshti ta njetu tja? Po, normal se e ka me kontrat. Aha. Ideja kujt ishte kjo ide kaq brillante? Ideja e Elizabetes edhe asaj njërkës. Mirë. Atëherë. Profesor, ju jeni 22 vjetë më i madhë se këta dy. Ajë që unë desha të di, është kush ishte iniciatori? Të më thënë, kush e ma që mamin më të matinë, në? Mos e prek. Zuka, mos e prek tash, ë? Ua! Unë paguna mora për këtë punë, unë marr rrogë. T'lutëm, ti bën e punën tonë, unë e bëj punën tema dhe nuk ka me hi, as nuk ka me dal, as një dokument qëtu që e piqë saj zyre pa në shkru. Atëherë, si ndodhi? Konë po e vetë.
Po, me që je më i vjetri, ose di çfarë ron, e kuptoj që ti je i pafajshëm, kështu që je i lirë. Thanks. Unë vish kësha dash me shtu o diçka. Edhe Zuka, a munësh me shkru i stasha pe tonë, please, please, profesoresht, po t'lut na me leju me shkru i stasha, ka një arsenet e rasishme, dalin këgja najsë, kanë këgja bëm. Unë e visha po du me thonë që një shojmë o takojmë njerës këgja pëdushimt, njerës që jenë fakta pira o mërë vesh, edhe ata munohen që jenë dështumë dhe munohen të të shtypë ty me arrit një varë suksesi. Tu e arrit vetën, ata të shtypin dy babes. Po që ndodhë? Që ndodhë del një njëri si Jana Hajdari, që e ki biga për që cena, nuk e arraj njëri. Edhe e kuptojnë filin, edhe e kuptojnë substancen, që roni, roni sështi probleme me mames, nuk kasht. Tjetër kësho problemi, edhe te që cene ki nuhat. Është Rambo, une nuk qëdita me Rambon, sështë fucking Rambo, edhe s'il ka të munet. Po në adi me kënë qëdita? Qëdita me Mozartin. Okej, okej, okej. Une e kumë harrua cene, dhe asë përdu me përmen, ti përket kaliumës. E falen e harrua se une traf prap, ku të zëtek i traf? Une harrua edhe që cene, për shumë. Se traf? Okej. Okay. E në traf qatë shumë sa që nuk njohën e në shpej nuk njohën. O, ka prodhë. Thanks. Nësë na shimi diskutojmë ato detaje. Ron, një pyetje kështu si vlla që të kam. Ke në një fishek zjarë në gojë që është gati për shpërthyrë që fletë kështu, apo? Ajo, është slangë e shpionës. Po si kur ta një motrën dhe ty, se ti mund si taje, a? Si tua, Ron, a? Motrën. Ue, ku ku qa shkru, va? Prof, u kryo rari, qa me bo me pare? Me pare, këto i qonë ambasadën polake, ata din qa me bo me ta? Jo, pare du t'milion narkë, se qashtu është regullë. Ha, e që pëmë qyrë si hutë, pra nëse pe din që ka pëmë bon pytje pa lidhje. Nejse, hajt i ka anë e shijeme. E, mere këta, mere. Qa me bu me këta? Mula, Robi, for you. Fajnë ndirët, shijeme, ta. Zushi! Alo, këtu, a? Rahmoni, maqoka. Për kënd je veç kështu? Ja, zush, mësë më vet, se më shartë. E tremi në fokën, veç më gushtar. Vetëm shkroni në parë. Vetëm shkroni në zua. Mirë, nuk po të ngushtoj, e dijon. Nuk flas. Ej, Mangi. Mangi, ku shojon a këto Mangi? Unë? Mangi, si njerë jem ka të ves, ku shojon a u burë, so kanë vynë. Pse, qka po të vynë? Mangi, këshore, po është zotën, këshore që të po. Qa kjo punë kështu, vlo, qa kjo mësuse kështu, ty ma therë kerin. Keri, zi. Zi si futa, vlo, po kjo qa kjo psikopate këto, vlo. Qa po bënë aty? Po ma therë kerin, mëra. Oh. Mësuse dhe shafë cigars, po shkojnë bashkë. Ja, tash në kamera tjetër. Qa, vlo, qa kjo punë, vlo. A pëngjesh të ty? Po, ja. Ja ku është! Ah, duka Gloucesterit, pyes vetën valë, ku e ke pshërur shpatën. Por na? Që të reja kemi nga jugu Anglisë? Qysh? O zotë, kush jeti? Unë jem gjikë, o mama ki gridh Kerri në vlo, që ka kjo punë kështët. Ah, Kerri yt ishte ai? Po, njeri. Ha, duk. E kishe parkuar tek dera shkollës. Qysh dhe me për qëta ti ma ki gridh Kerrin mua, rruga shkollës është edhe shpis tamë, vlo, shpia babes tamë që atë. Ah! Qysh dhe mi abo? Këtu më kape, mundem? Qërë, vlo, qa? O, zot. Qa kjo? Më kape. Si që thot një dietar i shuar, më kape me pelë për dore. E qysh dhe mi abo, tash dhe na njeri. Një darkë pra numi të dush? Qysh? O, zot. O, zot, ti. Jo. Këto janë për mua, sa romantik. Ma jep numre telefonit. Mangi, le, ndrej që kërën vetë, le, ti, së të stofër, ulla. Po në Instagram, si të gjej, na? Ma jep pak akauntin e Facebookut, ha, vëti që të të bëj njerë. Pok. Rahman, sukses e sonte, ha? Falem derit shumë, zësh.
Ma cok. Falë arbënorit, e? Pandeshe. Jo, e, o zush, se unë keç kuptove. Zushi, jo, e, o zush. E vapë, dhe ma këtu, o, o, mërvesh se, ignoranti cos. Edhe jere, më po më tua. A, ta shumë shikur. Palestër sportiva. Jo. Po vjen de?